Themelimin e fondit të edukimit që do të mbushej me para nga gjyqet që do të fitonte ndaj shpifjeve të opozitës, kryeministri Edi Rama e njoftoi me jo pak buj. Por punën për të fituar këto para që më pas do t'i përdorë për çerdhe dhe shkolla, Rama e ka nisur intensivisht, por siç nuk e ka zakon në heshtje. Gjatë muajit të nëntor, Rama ka depozituar 6 padi në gjykatën e Tiranës kundër 2 kundërshtarëve të tij politik për shpifje. Kryeministri ka paditur për shpifje 4 herë kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe 2 herë të tjera liderin historik të Partisë Demokratike Sali Berishën. Të 6 padit, Edi Rama i ka bërë për shkaktim dëmi, edhe pse të dhënat zyrtare të gjykatës nuk japin më shumë informacion se për cilat raste specifikisht kryeministri ka dërguar në gjykatë drejtuesit më të lartë të demokratëve. Sipas burimeve në përmbajtjen e tyre, Rama e konsideron si shpifse disa deklarata publike të bëra nga kryetari i Partisë Demokratike dhe ish kryeministri Sali Berisha. Po ashtu nuk dihet ende se sa para kërkon Rama nga Basha e Berisha për këto 6 raste. Por kryeministri nuk është i vetëm në përballjet gjyqësore për shpifje kundër antarëve të opozitës. Një tjetër padi e regjistruar gjatë nëntorit kundër një deputeti demokrat mban emrin e kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Balla. Numri 2 i socialistëve ka depozituar padi kundër demokratit Gent Strazimiri. Padit në fjalë janë hedhur në short dhe regjistruar pranë gjykatës së Tiranës, ndërsa në ditët në vijim pritet të nisë edhe shqyrtimi i tyre.